Mbrëm filloi festivali I teatrove në qytetin e Ferizaj. Ky festival si vjet është më ndryshe. Për shkak të pandemisë mbahet njëkohësisht viti jubilari 50 dhe ai I radhës 51. Po ashtu edhe numri I publikut në sallë do të jetë I kufizuar për shkak të pandemisë, sikurse që do të mungojnë shfaqjet mysafire nga jashtë Kosovës. Hapjen e festivalit të bëri drejtori I teatrit Adriana Fatmir Hyseni, ndërka që shfaqjen ferizajase, vizita e Zonjës Plakë nga regjisori Sulejman Rushiti, patin derin të hipte e para në këtë festival. Realisht sonte do të jetë hapja e festivalit edicionit 50-51, do të jetë edicioni jubilar, dhe ne si musafir, si një koqir të festivalit, do të hapin na teatri jon me shfaqjen vizita e Zonjës Plakë të Sulejman Rushitit. Sonte dihet që festivali është me karakter garus dhe ndahen çmimet e festivalit dhe për këtë më të mirët shfaqjet, aktorët, autorët e ndryshëm, do t'i përzgjedh juria profesionale në përbërje të Agim Sopit, Shkurt Aliut edhe Alban Beqirajt. Do të thotë do të jetë një fest e cila ndoshta do t'i mungoj publiku, sepse publiku është I kufizum, ne I mësu që t'kemi shumë publik, dhe më të hendikepuar do t'jenë publiku I ferizajt. Krahasdhënies së shfaqjeve në teatrin e festivalit kanë qenë edhe shumë organizime të tjera, por ato si vjet do të mungojnë për shkak të pandemisë. Ka dallim shumë, për arsye se ne nuk kemi tash program për cjellës, nuk kemi, kemi mendu që 50 vjetorin ta festojmë krejt ndryshe, po pandemia këtë rrethana na kanë pamundsu që ta realizojmë atë që kemi menduar për këtë festival. Për shfaqjen vizita e Zonjës Plakë, aktorja Vjosa Abaze, e cila është në rolin kryesor, rrëfen për sfidat e rolit të Zonjës Plakë. Është e vërtet që vizita e Zonjës Plakë, roli I Kler Canas janë, është një rol sfidues për mu, sepse më është dashur me lujtë një grua e cila është shumë e madhe se mosha që unë kom sotë. Në natyrë jom shumë e shpejt, jom energjike, këtu më është dashur të nga ndalsohem shumë, do thotë ta kem një këmbë në protezë, pastaj të mbaj një baston, po kam punu shumë gjatë edhe e kam bërë këtë rol me shumë dashuri. Mendoj që në momentin e parë që e kam pas tekstin në dorë, ky rol më ka bërë për veti. Dhe kur aktori e dën rolin, bën çmos për me arrit qëllimin. Tema është shumë aktuale, sepse shfaqja tregon që paraja mund të blej gjithçka. Pastaj që ka padrejtësi dhe një padrejtësi për një vajzë të re e tërë jeta e saj devijohet. Do thotë ka shumë mesazh. Ky festival do të zgjas deri më 26 tetor, ku në atë natë do të ndahen edhe çmimet e festivalit nga juria.